Goditet një tjetër rast i prerjes së kundërligjshme të drurve për zjarr. Procedohet penalisht autori i dyshuar i këtij rasti, si dhe sekuestrohet sasia e drurve dhe kamioni me të cilën po transportohej. Një rast i prerjes së kundërligjshme të drurve të zjarrit, si dhe një 16 vjeçar që drejtonte autoveturën pa leje drejtimi, janë veprat penale të konstatuara 24 orët e fundit nga policia e Shkodrës. Në komunikatën e shpërndar për media thuhet se si rezultati intensifikimit të kontroleve në teren, me qëllim për andalimin dhe goditjen e krimit kundër mjedisit, është konstatuar një tjetër rast në këtë fush, për të cilën specialist për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër kanë referuar materiale në prokurori, ku ka filluar procedimin në gjendje të lirë për shtetasin, M.G. 37 vjeç. Banues në fshatin Bardhaj, Shkodër, 37 vjeçari, është kapur në fshatin Myselim duke transportuar me kamion 10 metër kub dru për zjarr të prera në mënyrë të kundërligjshme. Sasia e drurve dhe kamioni u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Ndërkohë, specialistë qarkullimit rrugor të DVP Shkodër kanë referuar materiale në prokurori, ku ka filluar procedimi në gjendje të lirë për shkak të moshës për një 16 vjeçar, pasi në rrugën Myselim Drisht Shkodër u kap duke drejtuar një motomjet pa leje drejtimi. Materiali procedural ju referuar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme, bëhet e ditur në komunikatën e drejtorisë së policisë së qarkut të Shkodrës.